Mira emigran kaluan në Meksik drejt kufirit të Shteteve të Bashkuara të Enjtën. Karvani u krijua në 12 tetor në Hondurasin e përfshirë nga varfëria dhe dhuna. Disa njerëz u larguan, ndërsa të tjerë ju bashkuan karvanit gjatë rrugës. Ky është karvani i dytë i formuar këtë vit dhe zoti Trump fajson demokratët. Pasi mbrin, vizioni i Partisë Demokrate është t'u ofrojë atyre kujdes shëndetësor, mirëqenie, arsim falas dhe madje edhe të drejtën për të votuar. Presidenti Trump thot se emigracioni i palishëm i kushton taksa paguasve amerikan miliarda dollar në vit. Administrata ime po finalizon një plan për t'i dhënë fund abuzimit të shfrenuar të sistemit ton të azilit politik. Ai është abuzuar. Duhet të ndalim fluksin e rrezikshëm dhe të vendosim kontroll mbi kufit sovran të Amerikës. Disa orë për para fjalimit, presidenti Trump publikoi një reklam filmike kontradiktore kundër emigrantve, e cila portretizon një qytetar meksikan i cili ka hyrë disa herë në mënyrë të palishme në Shtetet e Bashkuara dhe ka vrarë dy oficer policie në Kaliforni. Analistët thonë se presidenti shpreson të nxisë frikën ndaj emigrantëve për të mbledhur më shumë mbështetje për republikanët në zgjedhjet për në Kongres. Kjo është arsyeja pse e dëgjojmë të thotë në mënyrë të përsëritur faktin se karvani po vjen dhe është i paevitueshëm. Në fjalimin e tij ajo quajtja të disa herë një pushtim. Presidenti mendon se duke nxitur frikën për emigrantët dhe frikën që pasqyron karvani, do të ndihmoj të shty njerëzit të shkojnë për të votuar për republikanët, duke i strukturuar këta të fundet si një parti që do të na mbrojë nga kjo situatë. Por analistët thonë gjithashtu se Trumpi ka të drejtë kur thotë se sistemi i azilit në Shtetet e Bashkuara krijon nxitje të panevojshme për njerëzit që nuk kanë pretendime të vërteta për azil të vinë në Shtetet e Bashkuara. Kur njerëzit kërkojnë azil në kufirin tonë jugor, atyre u bëhet një interviste për cipt fillestare për besueshmërinë. Nëse ata e kalojnë atë, atëre dosja atyre i dorëzohet sistemit tonë të gjykatave të imigracionit, i cili është i mbingarkuar për një kohë të gjatë. Presidenti Trump thot se njerëzit që duan të vinë dhe të punojnë në Shtetet e Bashkuara janë të mirëpritur, por ata duhet të vinë ligjërisht. Ai u bëri thirrje emigrantëve që po i drejtohen kufirit amerikan të kthehen në vendet e tyre dhe të aplikojnë për të hyrë në mënyrë të lishme.